tre mjekët ginekologë Dritan Deshka, Helidon Krosi dhe Nazmi e të akuzuar për mjekim të pakujdeshëm të Aida Qajkës, kanë pretenduar para hetuazve se kishin dyshuar se grue e kishte probleme shëndetësore që lideshin me zemrë. Një dyshimi tilë, si pas mjekve, ishte konstatuar njësër nga simptomat që ajo kishte paracitur, gjatë vizitës së gruas dhe konsultës të kryer me styre, mbrëmjën e se endes më 15 shtatorë. Si pas mjekve, gruaj ishte paracitur rethorës 22 e 30 në spital dhe me njëhera i është dëndima e nevojshme ndërsa është vizituar nga specialistët për katës. Ndërka që pasi është vënë re si pas tyre se Aida Chajka nuk ishte probleme që lidhen me patologjin e barës, a ju është transferuar për vizitë të specializuar në qëndrën spitalore universitare nën në Tereza në, në kryë Pas kësaj vizite, grua ishte dërguar në senatorium, ku pas një vizite të shkurëtër është rikëthyre në maternitet, ku dhe ishtë nështruar egzaminimeve të mëtejshme. Nga jetimet e kryre nga nëjë prokuroris, është vënëre se në 35 vjeqare nuk ishtë nështruar egzaminimit pa mor me eko Pikërisht kjo mangësi gjatë ekzaminimeve ka bërë që gruas të shkaktohet hemorragji dhe humbje e madhe e gjakut. Ndërkaq mjekët kanë pohuar para hetuesve se kur kanë vënë re se shëndeti i gruas porëndoi, ata vendosen të bëjnë ndërhyrjen, por se nuk mundën të shpëtojnë as atë dhe as fëmijën. Sipas hetuesve, pikërisht për vonesën në ndërhyrje kirurgjikale, si dhe në vonesën në ekzaminimin pa marrë me ekografi, për mjekët është vendosur edhe masa e ndalimit. Ai Daçaj, 35 vjeç, ndroi mëngjesin e të premtes, gjatë një operacioni në maternitetin Koço Gljozheni në Krye Qytet. Foshja të cilën ajo priset a linde gjithashtu kishtë ndërruar jetë për shkak të humbjes së parametrave jetësore nga nëna.